S'ka arsye morale, ka po nuk ka pas veprime. Zoti Qeriqi, a mendoni ju? Ato janë konë Ju mend që zoti Thaçi e ka ditur që do të përballet me këto padrejtësi? Jo. Po e tha zoti Shala se, jo. se këto është për qëllim, për qëllim, po, po, për qëllim ata e kanë paraqit do thot hetimin e trafikimit të organeve. Mirë, po gjatë rrugës e kanë ndryshu do thot Gjykata është ndërtu mbi raportin e Dick Martit, po, raporti i Dick Martit ra në Asamblenë Parlamentare atje Europiane, gjykata vazhdon. Pastaj gjykata ka vazhdu punën e saj, kështu mendoj se në qysh në atë moment kur ka ra raporti Dick Martit është dasht me mbyll, sepse nuk ka pas arsye as argument me vazhdu ma tutje. Mirë po e thash se ka qenë një qëllim sepse edhe kur ka kalu në Këshillin e Evropës, ka kalu pa asnjë analizë, pa asnjë debat. Pa u formu një komision paraprakisht me pa gjendjen në terren, një komision e që e një atë fushë edhe pastaj me marrë një kundër atij raportit Dick Martit, iniciativë ligjore ka marrë veç Edi Rama. I vetmi ka qenë jo, zoti jo, Rama, zoti jo, Rama ka qenë do thotë ka marrë disa iniciativa dhe ka qenë ka qenë kritik. Sa është patriot, shumë më shumë, shumë më shumë ka do thotë është interesuar edhe është marrë. Interesuar ka marrë një memër. Po. Sa është patriot. E, aty të jep me kuptu. ka kontributë për Kosovën, edhe në luftën e fundit. Aty të ka jep me kuptu, do të të raport, votimi i këtij raporti, pa e bo një hetim paraprakisht një analizë se a mundet me ndodhë, do të të që në një shtëpi të vjetër, 100 vjeçare. Shtëpia e verdhë, po. Me ndodhë trafikimi organe që sot, sot në këto kushte nuk ka një... Sipas pamjeve që ku pas saj shpi fotografi që janë konë videot, sot në këto kushte që jemi sot... me i në gort, e lema operacion të njërit në bo. Kjo është absurd i llojit vet. E tash... Për ma tepër, nëse ka pas fuqi, më fal, nëse ka pas fuqi me trafiku organe UÇK-ja, i bjen që pas ka qenë strukturë organizume. E kur del me sha UÇK-në, jam konë rebel, s'kam pas organizim, s'kam pas hierarki. A kam pas, a s'kam pas? Se një strukturë, një guerile, pa hierarki, pa strukturë, s'mundi me ato krime. Ne, është e vërtet, po unë thash që aty i mungon e koncentrimi. Aty ka fillu qëllimi edhe është kuptu se është një tendencë politike, do thotë edhe me ndjek krerët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, se nuk ka pas bazë, unë vetë kam marrë plagë në luftë. Edhe shumë bashkëluftëtarë të cilët kanë marrë plagë, na kanë vdek në mungesë të kushteve. Po dhe. Nuk kanë pas kushte. Kanë vdek prej infeksionit e prej plumbit. Prej infeksionit e prej plumbit edhe në mungesë të kushteve. Edhe kjo t'jep me kuptu se është një qëllim i tyne. Ka qenë një qëllim i tyne që do thotë me i shantazhu krerët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, pikërisht në bisedimet cilat po Zoti Shala, në fakt më la përshtypje që tha që Zoti Rama është patriot, deshe të thoje që Kurti nuk është, apo jo? Jo, s'deshta, nuk është. Zoti Rama...